Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, nabina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahun azza wa jalla falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet e Allahut qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në fund të kësaj bote. Ishim duke folur në pjesën e parë të kësaj ligjërate për emrin Allahut al-Musta'an, për kuptimet e tij dhe ndikimin në jetën e njeriu dhe do të vazhdojmë tutje me disa pika tjera që kanë të bëjnë me ndikimin e këtij emri në jetën tonë të përditshme. E përmenda vëllëndëruar se al-Musta'an është emri i Allahut azza xal i cili na ka obliguar një adhurim në raport me këtë emër që është adhurimi i quajtur al-Isti'ana. Dhe krahas saj na ka obliguar që në surën Fatiha të kërkojmë vazhdimisht atë që ka të bënë me ndikimin e këtij emri, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dhe përmendës Ibn Qayyim rahimullah ka përmendur se al-Isti'ana, kërkimi i ndihmës, ndërtohet në dy shtylla dhe sa më fuqishëm qëndron al-Isti'ana janë këto dy shtylla, aq edhe kërkimi është më i fuqishëm dhe aq pastaj edhe përgjigjja është më e fuqishme. Në anën tjetër, në surën al-Fatiha ka një rrëdhitje e kërkesave shumë interesante, që kjo rrëdhitje për neve është mësim. E jep kuptim pastaj edhe asaj që quhet si adhurimi i al-Isti'anas. Prandaj në surën al-Fatiha ka ardhur Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'budu nasta'in. Na'budu të adhurojmë, nasta'in për teje ndihmë kërkojmë. Andaj isti'ane është adhurim, thamë. Apo është përmend fillimisht, domethënë, adhurimi para kërkimit të ndihmës. E që kjo ka provokuar tek dietarët që të studiojnë dhe të hulumtojnë më tepër pse është përmend më herët. Kjo para kësaj. Ka diçka, ka një mësim të madh këtu, që jap kuptim pastaj edhe ibadetit, jap kuptim pastaj edhe kërkim ndihmës. Ibn Qayyim rahimullah përmend një varg sekretesh dhe në fund dorëzohet. Thotë këtu janë ato që kemi mundësi ne ti përmendim, janë shumë më shumë se që kena na mundësi të zbulojmë pse është përmend kjo para kësaj. Andaj këto sekrete është mirë që disa prej tyre ne ti shpalosim, pasi që dikush nga dietarët i ka shpalos më herët dhe i ka trajtuar që të marrim mësim nga ky ajet, që sikur që e përmend edhe më herët në pjesën e parë, Ibn Taymi rahimullah e ka përmend se është nga lutjet më të frytshme, më të dobishme, apo që është lut ndonjëherë robi, apo e ka lut me to robi Zotin e tij. Edhe pse shumë njerëz, shumica dërmuese njerëzve që e këndojnë Fatihan nuk e kuptojnë Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jo kuptimin e saj, por as nuk e thojnë si dua bile. Nuk e thojnë si dua. Nëse Ibn Taymi thotë duaja më e dobishme. Andaj shikoje, do të thotë dallimi mes dijes dhe padijes. I erdhën përparësi na'budu adhurimit para isti'ane, për sekretet po them, është se ibadeti është qëllim. Është qëllim në vete, që kërkohet nga robi ta kryen. Ndërsa al-isti'ana është, do të thotë, kërkimi i ndihmës është wasile, është mjet. Prandaj i erdhëm përparësi qëllimit para mjetit për të na edukuar neve si musliman se qëllimet duhet të jenë gjithmonë primare para mjeteve që përdoren. Nga se fatkeqësisht sot në jetën e muslimanëve, shumë prej mjeteve janë sigurimi i tyre është më i rëndësishëm apo se ruajtja e qëllimit. Sigurimi i mjetit është më i rëndësishëm se ruajtja e qëllimit. Prandaj ti tash kur e kënon Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kjo ta kujton se ka dalë. Më e rëndësishme është me ruajt çita. Apo edhe nëse mjeti hub ose zaventsohet. Nga se mjeti është relativ. Mjeti është relativ. Atë ndihmon Allahu xhallahu ala ose atë mundson me adhuru edhe pa kërkuar ti ndihmë? Po. Nuk është kusht. Ai është vërtet që njeriu nuk ka mundësi Allahun me adhuru pa ndihmën e tij.
Mirë po, a ka mundësi njëri Allahun me adhuru pa kërku ndihmën e tij paraprakisht? Ka mundësi. Sa ibadet e tij bën se ka kërku paraprakisht këtë ndihmë atë. Ata ka mundësu. Prandaj e rëndësishme është të ruhet qëllimi. Dhe të ipemi pas qëllimit. Përsa mjetet pastaj janë relative. Prandaj edhe kur flasim për qëllimin, nuk flasim për qëllimet e kësaj bote, por para së gjithash flasim për qëllimin madhor për çka jemi kriju. Apo të njerëzit këtu qëllimi e mjetet kanë përzin. Çka ka qëllim, çka mjet, mjetet tani përzin çka janë. Shkurt një shembull apo. Qëllimi i krijimit tënë është Allahu të adhurohet. Apo ndërsa mjetet e jetës janë ndryshme. Apo ne kemi jetën që Allahu na e ka dhënë. Kjo jetë ka qëllim dhe ka mjetet që përdoren për të jetuar. Apo mjetet e jetesës është banimi, është mjet. Mjet për me jetu është ujë, ka qëllim vetë. Se në arën këtë dunja me pi ujë. Qëllim, nuk është mjet për me jetu. Mjet është kjo, mjet është me kërku. Allah ka onë, fem shufi me në kibiha. Hesni mi tokë edhe lëpni rizk, o pëtëgu min fadli, kërkani nga begajt Allah, o pëtëgu min rizki, kërkani nga rizki Allah, kërkani, lëpni. Po kjo është mjet, Allah. Kjo është mjet. Qëllimi është adhurimi Allahut azza wa jall. A kemi arrit na si musliman që në çdo rast, në çdo situatë, në çdo rrethon, kudo që të jemi, qëllimi të mbetet qëllim dhe mjeti të mbetet mjet. Andaj iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in vjen çdo herë si goditje për të ndarë keq kuptimet dhe për të rregulluar pozicionimet. Apo ka mundsi pin sabat dhe ndrek e kom shtil dikun hesapin. Mjeti është ruajtur, por jo edhe qëllimi. Mjetit i kom kushtu vëmendje ma tepër, por jo edhe qëllimit. Për mjetin kom shpenzu ma tepër, por jo edhe për qëllimin. Andare, kur të dish Allahut përpara thuaj iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, të kujtohet ky kaosë djemarre, ndikosh namazin tënd atë. Prandaj ka ardhur kjo sekret i rëndësishëm, i kësaj renditje që neve na duhet ta kuptojmë. Edhe pse këtu ka tani shumë çka më thon, apo nga se në këtë drejtim, po në drejtim të këtij kaosi, jemi shumë të pasur. Apo si timi të pasur, kem çka kallëzojmë shumë. Në përzim me qëllimit edhe mjetet. Ka vlen thash edhe për jetën tonë, edhe për çdo gjë, madje edhe për raportet tona. Na si musliman, në raportet tona, a ekziston qëllimi dhe mjeti? Ekziston? E po atëre, apo ruhet qëllimi, apo po ruhet mjeti? Cile po ruhet? Shpesh e po ruhet mjeti. Mjet. Apo, për shembull, a është mjet për mjet për që të në salë ku jemi. Hamna jena bashkë, po rrim, po ngojmë, apo. Une, uli em këtu, që më ullë këtu, që po flasë, a o qëllim o mjet? Mjet është mjet, unë jam mjet, unë jam halet, jam ullë këtu, më ka dhu fejnë Allah Gjallahu, nësë jam kur që ma shumë, mjet. Apo, qëllimi nuk është marë të shojmë hoxën. Se ti kur që s'ke bo, mjetën e, që si mjetë e gjonë sa dush, apo, po qëllimi është tërë diçka të të për të kësaj aftë. Tash, qëllimi është me mësu fejnë Allah të zogjel, na mu edukua dhe na mu përmirësu. Në qofë se që këmjet para juve, apo, e ngrit vetën pak manalt edhe bëmit e në qëllim, nuk ka më rëndësi a mësën a nuk mësën, më rëndësi është që tu në menet me mgujë mu, atëra a i thëmë Allahu të në drejt iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ja apëtën. Nga se e ke kalu kufin, apëtën. E ke kalu kompetencën, te i e mjetë. Nga se edhe Allah i ka dhënë, pejgamberi ka dhënë kështu, se qka jem na që stojmë për vetën tonë kështu, apëtën. Kjo është modesti, kjo realitet. Allah i ka dhënë, innema anta rasul. Ti kur gjësima, ka dhënë innema. Kjo shpeja kërë innema, je qëtë kufit me herë, apëtën. Ti nuk je tjetër për vetë se i dërgum. Kur që ma shumë? Ti je mjetë që me ty po duhet drop me nëzirë për kriza. Që kja? A me padashtë Allah, a i kështë nëzirë pa pejgamber? Po.
Ka se qëllimi është udhëzimi i njerëzve. A ka njerëz që janë udhëzu, pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, po janë udhëzu. Mjet që ka pra. Që ka mjet. Andaj nuk duhen mjetet të bëjnë shkaktar për rënimin e qëllimeve. Kur pozicioni jam ti ai kështu me radhë. Nuk duhet të bëjnë shkaktar këto mjete për rënimin e qëllimit final të vllazërisë islame dhe të bashkimit muslimanëve. A që sa kem nevoj, veç që kem me ndiku i jake na'budu wa iyyaka nasta'in, subhanallah, me meditim. Ama me meditim vetën tem, une. Jo kur thëm i jake na'budu wa iyyaka nasta'in, me më shku me në të filoni, që ka përshtil Allah e falt. Apo? Jo, që kom përshtil une. Atë vjen tur për Allah xhallahu ala që sa mirë për në renditin, a që është për përshtil si po jep selam. Vazhdo që është me që trend, vazhdo, me që të renditje. Qëllimi pastaj mjeti. E kjo është ders i madh jetësor. Po këtu në disa shembuj që i përmend lidhje me këtë çështje. Gjithashtu prej sekreteve që i ka përmendur Kaimi rahimullah është se ibadeti është tërësia. Dhe është baza, dhe është origjina. Apo që buron pe ti kush kërkimi i ndihmës apo. Andaj ajo që është bazë, ajo që është e përgjithshme, ajo ka përparësi para asaj që dal pikë ti, apo? Prandaj ndonjëherë a ka ndonjë fazë jetësore ndonjëherë, apo që ndrohen rolet mes prindve dhe fëmijëve? Kur i vogël duhesh me ngan munjën baba, ti e nona, apo edhe tash ti respektoj. Ama kur të krysh fakultetin tash ti ndrojmë, tash ti e baba, unë jam fëmia. A bëhet kur s'bëhet kështu? Kur hiç absolutisht, gjithmonë prindi jet prind. Dhe gjithmonë ka përparësi para teje, gjithmonë. Po flas punë të respektit të dunjas, normal. O sahibhuma fi dunya ma'rufa. Çka ka të bëj me këtë botë? Me ul me xhles, me vet, me konsultua, apo ndrejmë, apo shkojmë, gjithashtu i pari. As fakulteti, as doktoratura, kur s'bën me kom para babe. Kur? As para nona. Kjo, wala takul lahum uffin, apo? Mos u thuj uff, shkollë fillore. Ama hinë fakultet, thuj uff, e çka dush, e shty, thuj ti s'din, a ndron era kjo? Kur s'ndron. Pse? Se këta janë origjina, këta janë baza, ti për çtë ke dal. Andaj ti kur s'bosh origjinë, ti bosh origjinë dikujt tjetër mas teje. Për to që ka, kur s'bosh të? Kur nuk bosh të? Andaj kur të që është origjinë dhe bazë që ti ke dalë qështu, apo gjithë më mbete që ashtu të vllapën. Gjithë më mbete që ashtu. Njët në kësaj bote. Edhe në qërtet e tjera, për shembull. Qësh ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se për punë e xhamatit dhe punë e ndarës së xhamatit. Na si individa, të gjithë kemi dalë për një xhamati. S'po flas xhamat njerëzish, apo po xhamat kuptimesh, xhamat konceptesh, apo që ata në origjina, kush ka bëu çështu? Çaj xhamat konceptesh ato. Dala prej ti, për çfarë lloj arsye, nuk kupton se s'ki përparësi para si xhamati konceptesh dhe kuptimesh që të kanë bëu me kon çështu çështje jam. Dhe krahason me këtë çdo gjë në kësaj bote. Edhe në familje e ka rregulluar Allahu xhallahu ala. Shiko këtu i kanë iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Edhe në familje raportet me burrin e me gruan. Apo Allahu xhallahu ala i ka jap përparësi të përjetshme. E pranoj kurse pranoj, se pranoj kurse pranoj, ju bëu çefi ku ju bëu çefi, u ndnu u prek kush u prek, kjo është çështje personale. Apo por Allahu xhallahu ala i ka përparësi të përjetshme, të pandryshueshme burrit ndaj gruas. Jo në gjitha aspektet, po në aspektet caktuara që kanë të bëjnë me udhëheqjen e familjes. Ai mbetet kryefamiljari. Gjithmonë. A ka mundësi me undru rolet në herë? Fetarisht, a lejohet? Po me thonë, me ardhë për shembull, burri dhe gruaja te kadia, te hoxha. Në qëre hoxh, e di që unë jam kryefamiljari, Allah ma ka drejt, unë e më...
po une du me do në penzion, s'po moj, takata më kalshu, s'po kam nerva, pjalo këtë komet grus. Tash, unë e marr obligimet e grus, e kësaj pjepit burit. A kam tani unë një gjuna, kurse ngoj këta që shtut me dvet, për shembull. A ka mundësi më bëjmë akt marrëveshje, bën, s'pe ish punë. Për sot, kur s'ka mundësi. Kjo nuk shkon kjo punë me marrëveshje, apo kjo nuk shkon kjo punë me domon kompromise. Po kjo është e dhon pjallat ato gjë. Allahu xhallahu ala ka thonë ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Burrat janë kujdestar dhe mbyllqyrës e grave. Kjo rregull. Pse? Nga se nuk është kjo çështje hajde po mirën vesh. E çështë kjo punë? Kjo çështje e ndërlidh me komplet natyrën e krijimit. Allahu xhalla xhelaluhu i ka jap aftësi dhe i ka jap mundësi dhe kapacitet udhëheqës burrit, ndërsa gruas i ka jap gatishmëri për të qenë udhëhequr. E gatshëm është. Veç duhet me ditë si me udhëheq. Se nëse s'din me udhëheq, nuk din, s'ka rebel me i madh pastaj që ka mundësi me u shndru, se sa në këtë rast familja. Ama kush din me udhëheq, do të thotë ulemat thonë në qoftë se burri e luan rolin që duhet, ama e kupton që duhet, nuk ka mundësi me ndodh kur shkurërzimi atë. Nga se Allah i ka kompetenca dhe fuqi dhe mundësi me udhëheq. Apo zakonisht ndodh ndonjë lëshim nga ana e burrit, nuk din me udhëheq që duhet, andaj shkakton atje prishje e pastaj ndodhen reflektimet e duhura atë. Prandaj për çdo problem familje që ndodh sot, fillimisht s'po them që fajtor është burri, unë s'po them kurrë, nëse ti se ke bë fajin, po fajt kryesor nuk është në punën që ke bë, në vepër, po në pamundësinë e menaxhimit. Tash, ti je menaxheri këto apo? Ai punëtori ka bë sherrin, ai tjetri son, ai ka në rregull është, apo? Po ti çu s'ke menaxhu, ai ke prik kësaj pune, ai ke rregullu, e kjo diçka tjetër pastaj apo? Qase Allah të ka jap kapacitet, mundësi. Ti je origjina, ti je baza. Nuk ka mundësi me kundryshe. Andaj Allah xhallahu ala ka lënë shkurorëzimin në dorë të burrit. Ai vendos për këtë çështje. Në qoftë se ai bën zullëm me keq për dorë, ka lënë mundësi, ka rrugë dale, s'mund të përjetësisht me bën zullëm këtu. Apo, nga se interon dikush pe jashtë, ta anulon legitimitetin, sa si e mo ai që vetësh, pik. Tash vetë dikush tjetër. Edhe i don burrë gru. Kjo që e rregulluar shëndetikisht, nuk mund burri përjetësisht me keq për dorë pushtetin. Ma ka hap Zoti mua, tash bismillah. Jo vallahi për 10 sekonda e hub këtë. Më herë. Kjo është emanet. Ta ka pa Allahu xhallahu ala keq për dorë të mirët më herë të mirët. Çish menaxhohet pastaj është rregull tjetër, por të mirët më herë të mirët. Andaj ka dhënë drejtën e shkurzimit kuna burrit. Mirë, edhe këtu në qoftë do më ndur rolet, i thot burri gruas. Çfarë bë gru? Një muj dit ti e ki shkurzimin dorë. Kur dush mush me mshu. Edhe mas një javë diçka apo një emocion, edhe thot gruaja ilshumje. Ulemat e kanë përmend si meselës e kandidata alhamdulillah ta nesme që me kanë thënë ka marr tuli fal gruaja, tuli fal burri, duhet më përmend do sanën sepse s'ka nevojë, po çe. Çish kon Aliu radiallahu ta'ala anhu, el ilmu nuqta katharaha el jahilun. Apo dia është një pikë thjesht, po vin xahilat e pështillin, tani duhet me çpështill. Se shumë e thjeshtë, po vin që të fan njëri ignorant e pështill, s'ke çfarë tani për shpjegu. Pse as është imani i qartë, çka është imania? I qartë është, e Kurani çka është? E qartë në këtë punë. Po ne kam pështill me një filozofi, tani çulë mo çpështill javë njerëzve të thjeshtë se marrun se s'e kupton çka është imani, çka është Kurani, çka është më radhë. Në qoftë se ndodh apo që në këtë rast të anashkalohet origjina e këtij problemi, e kësaj kompetence, dhe shkojnë te kadia, thotë, hoxha e mon men, kur i patëm në rolet na, po, çka ka bua kia? Po, më shoj gruaja valla. Tash, sa është ide ti i burrit me prit, dhe të martohet në gradës ilshum është, sa ilshum i pret, a pse këtë pështillet, se gruaja ilshohet, apo, tani ka ide të pret, tani ide ti ka një situatë këtu. Këtë është rregulluar. Veç një kompetencë prishet atje në alt, krejt sistemi prishet atë. Se tani s'ki çu çfarë bën. Ne tash çysh ka mundsi edhe po lëshë edhe po pres. S'ka kështu.
Idetin e gruaja për atë burrë s'ka idet. S'ka kohë pritje. Me këqyrë mos është stadzone. Burrë se ka e pa Allahu këta. Andaj këtë është rregulluar me bazë të konstruktit, natyrshmërisë fizike, mundësisë për të bardhë, apo gjitha këto këto të rregulluara. Nëse prishet origjina e disa kompetencave, apo dhe bardhë dikun tjetër, krejtësimi prisht. Andaj çdo burr kur e kënon iyyake na'budu wa iyyake nesta'in, apo e din çka i thot Allahu këtij njeriu aftë. Të kumbo regjin, po bajagi keq dënoj me bomas me përdor ç'është duhet apo. Dërsa gruaja kur e thon iyyake na'budu wa iyyake nesta'in, apo çka i thot kjo sura? I thot mos je marrë me nguburin pse të tjerë thonë marrë është aftë. Apo mos e konsider robnikit punë, apo nga sa Allahu xhallahu ta ka këto sa problem kjo çështje. Apo e edukon. Andaj ndoshta kanë mos pas konflikte para namazit, po setin iyyake na'budu, na'budu më ka thonë që kjo është origjina. U iyyake nesta'in unë më çto. Andaj shikoj si rregullon këto çështje. Sekretet e renditjes. Dihet çka është baza e disa gjërave, origjina e disa gjërave, është diçka e përgjithshme, është tërësi dhe kjo është njësi e saj që bën pjesë për kësaj merat. Nga se Ademi alayhissalam është origjina, është tërësia. Ndërsa njësia e Ademit që ka dalë nga brini i tij është Hawaja. Andaj nuk ka mundësi njësia të jetë para tërësisë. Nuk ka mundësi nga se ka dalë nga kjo tërësi. Sikurse që nuk ka mundësi me konë nesta'in merren se na'budu. Çka ka kuptim nesta'in se na'budu s'është. Kjo është një sekret me rëndësi që e ka pranuar Ibn Qayyim rahimullah. Gjithashtu për asaj që mund të përmendim është se Allahu qul iyyake na'budu wa iyyake nesta'in. Këtu kemi të bëjmë me dy të drejta. Iyyake na'budu, e drejtë e kujt është? E Allahut. Është e drejtë e Allahut të adhurohet. Ndërsa nesta'in çka është? Është e drejtë e robit me kërku për Allahu xhallahu ala ndihmë. Se Allah e ka këtë drejtë, se s'u obligon Allahu drejtën. Po pa e ta ka dhonë, e tash e ka obligu vetës vetë me ndihmu. E kur bëhet fjallë për renditje të drejtë, tash duhet me di që shërani, Allah. Apo, duhet me di që shërani. Andaj, e drejta e Allahut ka përparësi ndaj të gjitha të drejtave tjera. Nëse shkelet e drejta e Allahut, asnjë e drejtë të s'ka kuptim. Absolutisht heq. Kur farë kuptimi s'ka kuptim. Pra sa po munohen sot me do shoqata, me do lëvizje, me do sene drejtat e këtij, drejtat e atij edhe hala kur gjë s'm të ndodh, vetë po shtohet e pa drejtat edhe më tepër. Me gjitha këto institucione ndërkombëtare, a është rregulluar e drejta e animat se bile? Jo. S'mos flasim për insanë për tjerë. S'ka rregullim, absolutisht. Rregullim teorik, seminarik, kongresik, ka sa dush, reklamik, sa dush ka. Realistik ka Allah, realisht njeri, a është më i sigurum sot se dje? Jo. Çdo ditë po shtohet padrejtia. Ma tepër e ma tepër. Pse? Pse ke prish rajun atë? Si ti acionesh aty drejtën, as ti drejt s'ke pas bra. Kur? Ai që don drejt e vetë me i siguru dhe me pas të garantuara, le ti garanton fillimisht të drejtat e Allahut. Kur i ke rregulluar të drejtat e Allahut, rregulluan drejtat e tua pastaj. E drejt themelore e njeriu cila është? E drejta themelore, liria. Ti je i lirë, mos e rob. Apo do më koni i lirë? Apo i lirë nga gjitha robnit në këtë botë. Po. Bën robi atij që është nalt apo. Të bën të lirë tokë. Allahu xhallahu thot: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanun bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Rregull e të drejtave të gjitha krijesave në fytyrë tokës. Allahu thot ata që kanë besuar dhe nuk e kanë veshur këtë besim me padrejtësi, shiko dhulm, padrejtësi, po me drejtësi e kanë vesh. S'kan bo padrejt. Kanë besu drejt në Allahun, ja kanë garantu Allahut këtë drejt. Ulaike lahumul amn. Këtyne u takon siguria, liria, jeta, wa hum muhtadun, edhe të jenë të uzuar në këtë botë. Udhëzimi nuk nënkupton këtu vetëm udhëzim fetar, apo po të uzuar në shfrytëzimin e mirëfillt të begative. Tamam e din që nuk ky stup është me majt.
është udhëzohet njëri. Ai i udhëzuar për shuzimin e stubit, po, çysh i udhëzuar, po ky stub është me majt diçka. Apo a nuk është ky stub për shembull me mësuar me kry, ja nuk është. Nuk është. Andaj ka gjëra që njerëzit i duket pa lidhje stubit, shtyllës me mësuar me kry, apo po sa shtylla në tokë njerëzit mësojnë ditë për ditë me kry apo udhëzo më rrallë, ti dil man kësaj do t'ia preçë gjithë për rrokësh. Që kjo është udhëzimi, apo mu udhëzu se i pa udhëzu me rrokët gjithë. E udhëzu me ecë midis 100 shtyllave kur kënë rrokët. Pse udhëzimi, apo i udhëzu, e ka udhëzuesin me veti. A donë mos mu rrokë për shtyllat dunjas, me koni sigurt, me pas liri, për gjitha kategoritë e shoqënisë, po. Kjo ka një rrugë. Amanu wa lam yalbisu imanun bi dhulmin. Që kjo rregull apo? Konventa ndërkombëtare det njeriu të shikajat. Kush don që to duhet gjitha konventa ndërkombëtare të det njeriu të grave, të burrave, të fëmijëve, këtë që ka do të qytet me qenë sipër. Hakullah. E drejta e Allahut do të garantohet tani tjera ata. Ama u cenu e drejta e tij, si më kënaq as ti kur prapë. Kjo rregull është, kjo është dunjaja e tij, edhe kjo është veni i tij, apo? E ti po vjen dunja ti, po hanë për risku ti, apo? Edhe krejt jenë dorë ti, peshkil dit për dit, edhe rrik knaqë rahat, s'ka kështë të korabë. S'le rahat Allah Gjellewala, s'ka mundësi, s'ka pa mundëshme. Prandaj, iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, ta mësën renditin, udhën, ka do të mirapëtën. Gjdo punë, gjdo çështje ndaq me kon rahat, respekto ranin, se këtu ka një ran. Prandaj njerëzit për shembull lëndruar, ai që e merr rrugën fillim në fund muajit, apo a ka vendosur rrugën e tij këtu përpara? Që kjo është ajo marrë. Haku i Allahut, a ka Allahu hak në çdo parë njëre? S'ka kurse, a ka hak Allah? I pas ka hak 5 euro. Mas pari hakun e Zotit e dorë. Tani haqet e tjera. Paguj rrym, telefon, çka dush. Harxhash kam pushim, blej tesha fëmijëve, gruas sa dush. Ama doje hakun e Allahut. Apo në shtëpi, në shëndet, në raporte, ku do qoftë, doje hakun e Allahut mas pari ata. O ju bashart ku doni u martu ose qeni martu. Para se me kërku o gru ose o burr, hakun tën te burri ose te gruaja. Kërkoja që të çon hakun e Allahut në vend, nëse çon hakun e Allahut në vend, s'kinoj me lip hakun tën kur më opta. S'kinoj kur me lip hakun tën. Po ai po të shkel ose ajo po të bën zullum ose padrejti ose keni probleme, pse o shkel haku i Allahut dikun opta. Apo haku i Zotit o shkel dikun, që ta s'ka rahati Allah, nuk ka rahati. Prandaj mas pari. Ka një vit dikush të hoq, ka më dal me një qik mu taku, më ndodhë disare më ka ndodhë. Në telefon, me email, nuk dinë është kush më ka vetë. Apo po ka dhe si problem. Se ka disa kërkon që mos më qetë në dërës hoqë, së s'pë qesë me amën, problemin për qesë. Apo? Se nuk di kush është, e që e ka bu këtë punë. Ka me dalë me një vajzë, ka me dalë mu taku, nëse në regullë, me prindë, me krejtë, me mahrem. Po, qka me vetë, qka me lypë? Ku e di unë qka me lypë ti, Allah? Unë zi qëfar, veç një sen lype që jetë me konë me shëriatë. Haku i Allah të mu garantu. Ma saj më ndej, qysh lypë, o qështë e tjetë repët. Ase nuk di me të reguluën e agjendën e kërkesave tuja. A ki qef, për shambull, në hongë drejkën 12, në 2 sahati, që di une, a ki marak me bërtit në i kur shprej, a s'ki marak të punë të tu janë që ndrejshtë. E rëndësishme është që haku i Allahut garantohet. Ndaj kërkesa e parë çdo gruaje le të jetë, kur takohet me një vëlla musliman për të martu, apo garantimi i hakut të Allahut. A më garanton se kimi ngu Allahun xhalla xhelalu. A ka lyp në herë dikush që shtoptën? Ose burri më thon, unë kërkesa ime kryesore është me ngu Allahun. Apo dhe kush se ngosh Allahun xhalla xhelalu, s'lo rahat. Po mirë nash. E tash vazhdoni kam don edhe do të mia si robi shkret mua, edhe mua më duan të haqet vogla, po çe çtojnë të thjeshta. Andaj haku i Allahut ka përparësi mbi gjitha. Nuk guzon më ushkel ai hak kollazni. Na shkelë më hak s'ban më ushkel.
Që ta ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la tushrik billah, wa in qutilta wa hurriqt. Mos i bëj Allahu shirk edhe nëse vrash dhe djegësh. Kjo normal, jep me kuptuar nivelin e lartë se sa saktuara lejohet njëri me bëni lloj mashtrimi. Ama kjo është me na trasi mundo sa më shumë që edhe nëse djegën, ama Allahu të hakun me çfarë shkelafta. Asha është hak i tij më adhuru Allah. Është hak i tij të nështrohemi, është hak i tij të ndëgjojmë, është hak i tij ta gjykojmë shariatën e tij në mesin ton. Hak i tij është. Sarna me zvete nuk e gjykojmë shariatën, ne kemi shkel hakun e Allahut. Sarna në familje nuk e gjykojmë shariatën, ne kemi shkel hakun e Allahut. Sarna në xhamatin ton nuk e shërojmë një problem me shariatën e Allahut, e kemi shkel hakun e Allahut. Andaj qysh subhanallahu e shkel hakun e Zotit në raport me vllahun ton. E thënë që është iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qysh ndodh kjo punë Allahut? Andaj nasta'in të mëson që musta'an të kallzon që ndash ndim duhet të rënë me respektu. Këtu ka një renditje, ka një rënë atë. Gjithashtu për asaj që ka për Ibn Qayyim rahimullah është se ibadeti është lloj falënderimi. Apo na Allahun e adhurojmë për ta falënderuar. E mënyrët e falënderimit dhe mirënjohjes nuk i caktojmë na. Apo ai ka caktuar. Allah na ka begatuar me begati të lloj-llojshme. Andaj ka kërkuar për neve edhe falënderim të lloj-llojshëm. Nuk mundesh me shfrytëzu 100 begati e të mi paketu me një hedije faleminderit të Zotit. E akso s'ka kështu. Çdo adhurim është një formë e caktuar e mirënjohjes dhe falënderimit ndaj begative të Allahut azza. Çdo falënderim. Po kush ne ka mësuar? Po çeta është Allahu xhalla xhelaluhu. Andaj adhurimi është një version i detajzuar i falënderimit ndaj Allahut azza xhel. Që shkurtimisht, çka është ibadeti? Ndërsa isti'ana është sukses i Allahut dhënë ty për me e qunë vend falënderimin. E pse ta shako kjo me temën tonë? Po çe çka? Neve na duhet, domethënë që Allahun ta falenderojmë sa më mirë. Apo? Po për ta falendëruar na duhet përkraje më e fuqishme. Na duhet më tepër për Allahun xhallahu ala me kërku ndihmë. Ibn Qayyim rahimahullah thot, sa më shumë të falenderojsh, më shumë vjen ndihma. Andaj kush u ndihmu më shumë në këtë botë? Ata që janë në nivelin më të lartë të qenit e abd, Rabbi Allahu azza wa jalla. Prandaj robnia ndaj Allahu xhallahu ala dhe nështrimi ndaj tij dhe përulja e sjell ndihmën, e thirr ndihmën. Çi duhet më ndihmu? Apo këti ndihmoni ti robi apo? Duhet më ndihmu Allahut, duhet më ndihmu vetes tonë me adhurim. Pra thot Ibn Qayyim rahimahullah, wa kullama kana al-'abdu atamma ubudiyya, sa më i plot është robi apo në fushën dhe mejdanin e adhurimit, thot Ibn Qayyim rahimahullah, kanat al-i'anatu min Allah a'zam. Rritet doza e përkrahjes së ndihmës apo. Apo rritet doza e përkrahjes së ndihmës. Sa më shumë. E që nuk kupton kjo vlerëruar atë që e ka përmend Ibn Jauzi rahimahullah me një fjalë kur i ka thonë djalit të tij. Të lexoj disa tekste të Ibn Jauzi rahimahullah në lidhje me këtë pikë se janë më rëndësishme. Thot, qad sami'ta akhbar al-muttaqin. Po ti ke lexuar për lajmet dhe ngjarjet e njerëzve që kanë qenë të pajisur me takwa, muttaqinëve, njerëz të devotshëm, adhurues të Allahut azza wa jalla. Thot fasir fi sirbihim. Thot atë shtegu të tyre. Apo waqad arafta jiddahum. Thot atë e njeh shumë mirë, do thot seriozitetin e tyre në këtë tim. Sa kanë qenë serioz, e njeh, e sheh. Apo thot fatanawal min sirbihim. Edhe pin nga gota atyne, që ty ku kanë pi ata, që aty e kanë pas fuqin, thot thumma salman a'anhum yu'inka, pastaj lutë ata që i kanë ndihmuar me ndihmu të japtën. Kush i kanë ndihmuar me kon këtë ibadat? Allahu azza jalla. Po mbas pari ec, jo rre, apo mos fillo kurrë, o Zot, bënëm një imam.
esti lëviz, mundohu, përpjeku, es rrugës e tyne, ngritu në shkallën e sërit, mundohu, e pëse shkon atje. E pastaj thuj, o Zot, ti që i ki ndihmu Sufjan e Thaurit me këtë ibadet, në më dorë të shkresë se po mundona me udhës të jepën. Sa më tepër të jap shtik kësaj udhë, aq më e hap mundësinë e ndihmës dhe përkrahjes. Sa më andaj ka thënë pejgamberi sa ista'in billah wala ta'jaz. Në hadith në njërë, el-mu'minu l-qawi, khairun wa ahabbu inda Allah min el-mu'minu l-dhaif, wa fi kullin khair. Një musliman i fuqishëm, apo i fort, stabil, seriaz, është më i dobishëm dhe më i dashur tek Allahu se një që është i dopt. Ama në dytë ka khair. E pastaj ka pru një varg këshillat dhe ka thonë, ista'in billah. Kërkoje ndihmën e musta'anit, apo wala ta'jaz, e mos u bën neglizhent dhe i paliveshëm. Ajaz, që ata i thojnë plakës ajuz, apo ajuz, plak, e sënë vite, menze që një dorë. Mos u bë ajuz, wala ta'jaz, mos u bë plak 100 vjet, apo menze një ibadet e bën, apo ja, banu i ri, një ibadet hec, vjen ndihma, vjen përkrah. Wala ta'jaz, ista'in billah. Mos u bë i plak, i neglizhent, i paliveshëm. Por ista'in billah, kërkoje ndihmën e Allahut azza wa jalla. Nërsa më vjen në vend të thotë Ibn Jawzi rahimullah, fanhad wa badir, ngreto dhe nxita, wala tastasib tariqahum, dhe kur mos e konsidero të vështirë rrugën e tyre, kur mos u merr me këtë a vështirë o lehtë, te jo që është ec dhe nxita. Thot rubbe kenzin waqa bihi fakir. Thot sa margaritar ka rënë dur të fukarave, i ka bërë pasën me herë apo. Në fukaraj që në rrinë, kone kur, apo, hajë që është elgani, ta qenë, në barë, për në moment të bënd të pasën, apo. Ma esë, leviz, nëzita, të regu ambiciaz, ka thonë, o rubbe fadlin, faze bëhi sagir, e sa mirësi dhe autoriteti i ka rrit dikush që ka qenë shumë i vogël, apo. Po begati Allah xhallahu ala, kur aje ka marë, kur kjo e ka bo, kur kjo ka rrit, pësa unë e s'muna, apo. Andaj leviz, ec, angazhohu, përpjeku, ec rrugës e tyne. Dhe sa më tej për të futesh në këtë rrugë, me ambicie dhe vullnet dhe me punë të mira, aq më tej për hapet porta e ndihmës. E vren se po të synë diçka pi përmas. Po të synë diçka. Po vjen ndihmë që po ec po synë përpara. Ama nëse nuk lëviz, çush me të shtyj Allah. Ka me të çuti. Duhet me jemi u çun kom, mu drejtu, me ec, tani më janë gjithë dorë minimum shku te dikon. Ama që rrin që shtot, e kam shku atje. As nuk lëviz, ato veç me çuni era problem. Tani me drejtuat ma problem, e tani procesi gat lekët person që se mirë ka kapt. Andaj te Allah xhallahu nuk ka vështirë, po flas në kuptimin e jetës tonë. Andaj me një rast ka thoni Ibn Jawzi rahimullah, wa mata ra'aita fi nafsika ajzan, sa herë të ndish në veten tënde plagështi, ngarkesë po shkon, apo fas'al al-mun'im. Fas'al luta, kërko nga begati dhënsi. Mun'im, a që jep begati, apo kur thot begati dhënsi, çka kupton ti apo? Po sa begati si ke lypë ti ka dhënë apo? Apo me të njëjtat begati të tjerë ti bën gjuna apo? E qysh të jap një begati që kur kush me të gjuna si ka bëvë e ka dashur Allahu më tepër, nëse lyp ata jap. Prandaj lyp pikë ti begati dhënsi. Nëse shem vetën tënde lodhe plotësisht, e u keselen apo ndin ndonjë përtacis, apo përtaci thot dhe felgje ila al-muwaffiq, strahu dhe mbështetu të kaj që jep sukses, thot felen tanala khairan illa bi ta'ati, nga se nuk i mundësi me arrit kur asnjë të mirë përveç se duke ju nështruar, dhe thot çdo e mirë që të ik dije se është për shkak të mëkate që ke bën ndaj tij. Andaj thot Ibn Jawzi në fund, wa man alladhi aqbala alayhi falam yara kull muradin ladayhi, kush është ai, ma tregon një njeri i cili i është kthyer Allahu te xhall dhe ka kërkuar prej tij, apo e që nuk e ka arrit qëllimin që e ka synuar. Ma gjoni një, kom qef me pa cilë o që ajapta. është kthyer ka ibadeti, i ka marrë parasysh këto gjëra, ka punu me el-musta'an të ecë për para, ma gjoj një i cili së ngritë se ka përmirësu, gjo ma një që së është ajë, ku është ajë?
Ibn Jauzi ka njohur shumë njerëz. Ky s'ka pa kurrë që si njëri apo. Po ka pa njerëz që këta s'janë këtu. Ai s'po fol për ata, se s'janë nis, punojnë për atë më ardh. Apo nuk lexon, nuk vjen ligjërata, po ka që mundësisht në frymzim, si nuz mus salsa më ardh. Apo me ka thënë kam e gjujt djalë në ndetja, në hava, në bunar me gjujt, më ardh, kam jam sy që i ka frymzim, që kështu pret dikush më ardh, s'ka kështu. Kështu s'ka. Duhet më bëj sebepin, me ardh ku mësohet feja Allah xhallahu ala me mësu fen. Tani këshira po të ndihmon me kuptua jo. Tani këshira po të ndihmon më përmirësoj. Ti vetë dëshmitari i kësaj. Këshir pastaj ç'po ndodh. Ec angazhou, lodhur pak do kohë caktuar për dhikr e për ibadet. Këshira po të ndihmon pra. Shika, gjojeni një që ka dashur këtu se ka pa Allah xhallahu ala. Nuk ka vllazni, nuk ka. Prandaj themin meni alladhi aqbala alay. Kush është ai që është kthy e që s'ka pa veç të mirën këtë kthim? Ti gabimisht nëse e kthy ka s'pashë. Kësaj normal që nuk shë Allah. Nuk kthy kështu të dashë pa këtë mirë. Ktheu mirë ka haj. Pozicionu mirë ka haj. Ec mirë ka haj. Wallahi billahi veç mirë kimë pa. Shë, aty ka pa kjo në sherrë ka të keq, s'pash valla. Se ku kjaja? S'pash. Kur është kthy Sufjani Thauri për ditës Bajramit, i ka ndonjë njerëz, subhanallahu, pastaj gruaja i shkon çushin vesh, në atë vakt Allah më çushin vesh, subhanallahu, po çaj ju ka pengu. Ka on vallahi marrit. S'pash valla, ka këna ato grave. Ku i pati? Apo sai më këtë punë. Nga se është muqbil ala Allah. Ai shëti çka tjetër, ai ka më dikon tjetër. Ai shë khair, ai shë mirësi, ai shë begatit Allah xhallahu ala. Sa ai që është i kthin këtë çush, ai shë dikush veç bërllag, e dikush veç smut, këtë ishin smut. Në jo, ti ke kthyer veç ka dhoma të smutve, se u kon në sallë tjetër e madhe shumë këtë snushën kon. Ama ai s'ka kthyer në ato në Allah. Andaj varësisht ka i ke kthy syt që ato kimë pa. Nëse jem pejgamberi alayhis me pa mras, ai ka ndërë sofat me përmas, ndërsa se ka pa mrapa. Gazaj që ka mundsu me pa përpara, mundsu me pa mrapa ka dën. Ja mundson me pa. Na shumë mrapa Allah, na shumë na do të më kthy për me pa. Apo për me pa këta vëllazë kësaj, a më i pa kështu spisha, do të më kthymi pa. Po jo shoqësh. Ka këtë mirë alhamdulillah. Apo andaj kush kthehet ka Allahu shemir. Fakti që s'po ndihesh mirë, s'po sheh mirë, se kthy mirë. Nga se thot Ibn Jauzi, kush është ai që është kthy mirë e s'ka pa mirë? Gjoma një. S'ka. Kush është ai që është kthy mirë e si ka ndihmu për më kthy? E se kanë gjithë dorën se ka përgro. Kush është ai? S'ka valla. Në ka kësi njëri. Andaj thot Ibn Jauzi rahimullah, thot famani alladhi, kush është ai cili a'rada anhu? Kush është ai cili i është shmangur Allah xhallahu ala? Kush është ai që e ka kthy kokën nga Zoti? Sta me pa kësaj apo? Thot e ka arrit një dobi pe këtij kthimi. Ma bën njonin. Thot unë s'm kon ktym ka Allah, po baj këtë punë të mirë e kom pas. Një ma gjoj. Si bëni njerëzit me llogarit bankave apo që ka çfarë i ka bëu. Qase çdo euro që atje ka gjujt, ka gazep e ka pa në zemër vet ato. Vetëm ata që kanë fituar, që shnihen pimran ato. Vetëm ata. Po njerëz që mësu gjithmonë para një fëmijë, peçi ka lind në spital fëmia, po se kanë dhënë kurr, gjithë që kalon çdo në spital merr numër. Normal, aty duket smuja normal, që shtu pornoj, ka se këtë smu që shtu ratë, po do ka menajt. Njerëzve është normalizuar se s'kan pa tjetër shembull. Apo e duket normal me pa stres, depresion, normal që ashtu tjeta apo me stres. Ja, jeta është pa stres, na kemi si stresin. Jeta është e mirë, na kemi ngarku. Apo po si tërnojsh gjithë në spital, duket normal. Se ka ke pa të snush në era, që këtë smutjen. Ja, dil për spitali, shë, baja këtë dunjaja është snush. Andaj, ma gjej, thot Ibn Jauzi një i cili, apo, është kthy kokën pe Zotit, se ka kthy ka Zotit, po e ka kthy prej larg pe tina, e që, thot, hadhje bi faide. Një fajde veç e ka pa kësoj, një hajri. Ja pash harin, pëse s'kesh namaz qëso, një hajri ma bjen. S'ka pëtën. S'ka mundësime pas hajri që s'kthej të Allah xhallahu ala, s'ka pa mundësime. Andaj dhe në fund, thot Ibn Jauzi rahimullah, ose thot, e ka arrit një qëllim prej qëllimi optën. E ka pa që kësaj dhe mu këthy, ato që përdojnë e zbohat. E ka dosh mu këthy kësajt pra. Ka lëzëma një qëllim që e ka rezu pra. Korra. Djemë të Jakubit Alisam,
se e fillon me Jusufin alayhis salam, me ta po përfundojmë djemt e Jakubit alayhis salam të nderuar, dashtën një pak me minuta veç më kthy pak pe Zoti. Kanë çështë, asnjë bë mirë, pimshelim sy veç pak po kthehem çështë se e kemi qëllim apo. Apo, s'ka mundësi më koni kthym ka Allah me pas hased. S'ka mundësi kjo. Do të më kthy pak sin krah e tani funksionon hasedi. Se këtu s'funksionon. S'ka valse. Kthehet pak djath, majt e tani po funksionon. Edhe ata u kthyn veç pak, apo e kapën i vëlla, më shef e gjutë mbunar, e mlun, baba harroj, tash hajde vazhdojmë me na dash baba. Kur s'kam ju dash. Ai ka dash në Jakubit djem mo? Kur? Në kuptim dashurisë që ata e kanë synu. A kanë arrit nëre? Kur? Andaj vallai ai që don të arrijë një interes saktum ti çfarë do qoftë, apo por duke i mbyll syt para Allahut azza xal. Po thuaj se veç pak po kthena, kur s'ka më arrit apo. Kjo është përvoja Ibn Xhauzit rahimullah, apo që ka studiu, po semna apo më larg se kjo që thot Ibn Xhauzi rahimullah. Nuk ka mundësi me rënë me asgjë kjo që ka pranë Ibn Xhauzi rahimullah. Prandaj vëllezëruar, kjo është el-musta'an, kërkimi i ndihmës Allah xhallahu ala. Këtu janë disa sekrete që tash i ka përmend Ibn Qayyim al-Juzeyri rahimullah në renditjen mes iyyaka na'budu edhe iyyaka nasta'in. Prandaj kjo renditje nuk është ashtu, por le të ndikon kjo renditje në renditjet tona në jetën e kësaj bote. Le ndikon kjo renditje në rregullimin e shumë kaoseve që ne kalojmë në kësaj bote. Le ndikon kjo renditje në rregullimin e disa kuptimeve që na mungojnë e që duhet të jenë prezente, të rregullohen në raport me këtë renditje, në këtë ajet që Zoti xhallahu ala ka thënë iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qase kjo pikërisht ka të bëjë me emrin Allah xhallahu ala el-musta'an, i cili neve na ka mundsuar përmes të emni të përfshihemi në ibadetin quhet el-isti'ana, të kërkojmë ndihmë nga Allah xhallahu ala. Ne kërkojmë ndihmë nga Allah xhallahu ala, mjeshtroje apo dhe rregulloje në mas të madhe artin e të kërkimit ndihmës. Kime pa që vjen përkrahja, kime pa që vjen freskia, por respektoj rregullin rënin. Mundohu ec rrugës atyre që janë përkrah, do të shohësh se aty kimu përkrah. Ec rrugës atyre që janë ndihmu, vallahi do të ndihmosh. Patjetër se ndihma në këtë rrugë zbret. Përpjeku, angazhohu, je ambicioz, je optimist, ki mendim mirë për Allahun xhallahu ala dhe merri sebepet. Sikur se ka thënë Hasan al-Basriu rahimahullah, ai që ka mendim mirë për Allahun, ai bën punë të mira. Nuk ka mundësi mendim mirë e punë të këqija. Pra ki mendim mirë për Allahun se ka më ndihmu, vallahi ka më ngrit, ka më të përmirësu. Vallahi të bën nga shembujt e adhuruesve. Çuditësh ku çon Zoti xhallahu ala. Sa ka ndihmë që mundën me ta ofru ti apo. Prandaj Allah xhallahu ala me një pjesë të vogël të pa, nëse as pjesë po them se e ngjall të vdekunit e bën gjallë. Iniman, njëri dekun iniman më bëj gjallë. Atëra zemrat tonë elhamdulillah dhe sa kanë iman, kanë punë mirë, kanë gjallëni, por na duhet gjallëri hala më aktive, por na duhet ibadet hala më cilësor, por na duhet ecje pak më shpejt. Apo kur ti thosh në stain, thuja bëj mirë apo. Thuja bi thika, me besueshmëri se veç Allahu është ai që e ndreq këtë zemër, apo andaj kërkoj e peti, edhe temi dalehi, mbështetu dhe lëshohu, dërzohu, mos u shtrënga, apo mos u maj, se sërzohesh, mos u maj hill, shoj durët, musu, ke lirau komplet, se si të shtrënguhesh, apo të shtrënguhet ndihma, si që lirohesh, që lirohet ndihma, ta shti zgjidh, apo do me arë të shtrëngume, apo do me arë e qlirume kjo qështje, që ta shti e ki mes ti dhe mes Zotit tënë. Allahun e los i cilë është el-musta'an, që të në ndihmon në rrugën tonë, të në ndihmon në kuptimin e fesë, dhe të në ndihmon në përmirësimin e raporte me Allahun azza xal, duke në ndihmuar në cilësinë e adhurimeve dhe cilësinë e tyre. Dhe lutem Allahun xhallahu ala që të në ndihmon në tejkalimin e problemeve që kemi ndërmjet vete, dhe të na mundson që të jemi vëllezër musliman duke u dashur me vetë si duhet, larg zilive, larg urrëtieve, larg kurthave të ndryshme, por të jemi ashtu sikur se Allahu xhallahu ala na don këtë dunjë dhe na shpërblen për shkak të kësaj në ahiret. Allah ju shpëlbej me kaq, po ja po fund për sot, sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimin kathir.